Bota po festonte. Ju atëherë nuk ishit në këtë bot. Në ato koto ka kishte njërës dhe fëmitë të tjerë, për njërës të mirë kishte shumë pak. Likësia ishte përhapur shumë, prenda i duhet të vinte një shpëtim të arë. A i duhet të silë të lumë të rinjërzve. Allahu i lartë e kishte premtuar më parë për këtë gjë. A i do të adërgon të shpëtimtarin, gjdo kryes po e priste këtë qast. Kjo bot kishte nevoj për të. Më shumë se për gjithë shka tjetër, ishte viti 571, muaj pril, ndërsa dita ishte e hën. A të ditë kjo bot ishte shumë o shumë e kënaqur. Rrotullohej e gjitha me gëzim. Çfarë kishte ndodhur kështu? Çto vendi kishte mbuluar një dritë e këndshme. A kishte ndodhur valla ajo që pritej? A kishte ardhur miku që pritej? Kur në njërin an, bota e priste me padurim këtë si hariq, në anën tjetër ndodhin gjëra shumë të çuditshme. Zjarë i adhëruesve të zjarët që rrinë të ndezur që prej një mi vitesh u fikë për një herë. Idhujt në qabe u rozuan, licheni save u tha, ndërsa lugina se mare u përmbyt nga ui. Atnat ishën shkatëruar plotësisht 14 shtylla nga sara i mbretit të juranit. Atnat kishën doldur edhe shumë gjëra të tjera. Edhe të gjitha këto nuk kishë ndodhur kotë. Të gjitha le për një njarje shumë të rëndësishme. A të natë kishtë lindur një yllë. Dietarët shifut të cilët e panë këto yllë, e guptuan se kjo ishte një shenjë që tërgonte se kishtë e lindur pe gamberi. Një qifut në përrugët e Medines bërtiste. O qifut, Djeni se yli i Ahmedit lindi këtë natë, a i ka lindur sonte. Që futët të mërzitën shumë që profetësia nuk jo dhando njërit që i kishte prej ardhjen nga ta. A i ishte robi mëj mirë i Allahut. A i ishte pegamberi mëj madhë. Deri atë herë, të gjithë pegamberit gjithmon e lavdronin atë. Hazreti Musaj a.s. Hazreti Davud alayhi salam dhe Hazreti Isa alayhi salam kishin lajmëruar se ai do të vinte. Po po. Miku që pritej prej shumë kohësh, më në fund kishte ardhur në këtë botë.